Përse duhet ta lani fytyrën 5 ditë me radhë me uthull molle? Shumë prej jush mund të jenë habitur që në krye të herës, pasi ka lexuar titullin e videos, pasi uthulla e mollës e ka vendi në kuzhinë dhe jo mbi fytyrë. Por jo, larja e fytyrës me uthull molle për 5 ditë radhazi është ndër trajtimet e bukurisë më të lashta që ekziston dhe ndër më të mirat në llojin e tij. Uthulla e mollës është një burim i vërtet vlerash të shëndetshme. Është e pasur me potasium, kalcium, vitamina A, B1, B2, B6, C dhe E, magnez, beta-karoten, sodium dhe shumë antioksidant, kundër më kryesorët duhet përmendur pektina. Trajtimi i bukurisë me uthull molle duhet të zgjasë 5 ditë në javë. Mund ta nisni nga fillimi, mesi ose fundi i javës, është në dorën tuaj. Uthulla e mollës është shumë e pasur me përbërës alfa-hidroziak, që pastrojnë lëkurën nga qelizat e vdekura dhe përmirësojnë qarkullimin e gjakut në pjesë të ndryshme të saj. Mbron gjithashtu fytyrën tuaj nga veprimi i agjenteve të jashtëm, që janë ndryshimet klimaterike, ekspozimi i tepërt në diell, produktet e bukurisë me përmbajtje kimike dhe mbi të gjitha rregullon vlerat normale të pH-it të lëkurës. Acidi malik i uthullës së mollës ka veti antibakteriale, antivirale dhe antimykotike. Lufton infeksione dhe eliminon toksinat. Trajtimi duhet bërë 5 ditë radhas si pare se të bini për të fjetur. Ju nevojitën 2 lukë gjele uthull molle organike dhe një tampon pambuku. Njomeni tamponin me uthull molle dhe kaloni të gjithë si përfaqen e fytyrës. Lëni të veproj gjithë natën dhe të nesër me lajeni si që bëni zakonisht. Do të vini re ndryshimet e para brenda një jave. Ky trajtim lufton aknet, heq pikat e zeza dhe njollat kafe, qelmon lëkurën nga toksinat, rregullon pH-in e saj, dhe redukton rrudhat dhe poret e hapura. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon tonë.